Το θέμα μας είναι σήμερα για τους τρεις ιεράρχες. Aceste aionus pentru ierarhiat. Για μεγαλύτερη ακρίβεια είναι η δυναμική κατανόηση της παραδόσεως των τριών ιεραρχών. Δε με σάκτες κουπτήμι δυναμική τραντήτες στην Ελλάν τρεις ιεράρχες. Πρόκειται για μια διάλεξη η οποία σύμφωνα με τα πανεπιστημιακά δεδομένα τουλάχιστον είναι τρία τέταρτα. Έχει μια λιτζεράση και εσύ πας στανδάρτη της σχόλας ελάρτ ουνιβερσιτάρες περ τρία τσερεκόρα. Για να μην δυσκολέψω πάρα πολύ όσους παρακολουθούν. Και μόνος βεστηριστώ ισούν περσόνα τα τσίλεν ντύκεν λιτζεράτε. Θα αρχίσω εγώ στην αρχή. Δο τον ίσον τα νίνο φιλή. Θα αποδώσει στην αλβανική το κείμενο. Δο τι απτέξει νουσίπ ατ κοσμάι. Τη μετάφραση την έχει κάνει ήδη ο πατήρ Αναστάσιος. Προκθήμιος μπέργα αταναστάσει. Και σε μερικές βασικές γραμμές θα επανέλθουμε πάλι με τις δύο γλώσσες. Δεν δίσα λίνια και μη πτάρτουρ περσερή με το δύο αγιούτ περ τε ρεφερούερ. Για την σημερινή αυτή εναρκτήρια διάλεξη. Προκτήρ λιτζερά τα σώθμα και φιλίμι η τύρε. Δεν προβλέπεται κάποια συζήτηση. Νουκ παραστρικό και δεν κέμει είναι δισκουτήμ. Είναι η ανάλυση ενός θέματος. Εσ αναλύζα είναι τσέστια τη τσακτούρα. Στις άλλες όμως συναντήσεις οποίες θα έχουμε θα Πονο είναι μια ποικιλία τίρα, μορφών. Και νέβε το κέμει φόρμα το λόγευε την ντρούσμα το δισκουτήμιτ. Η κοινωνική επανάσταση και η πνευματική επανάσταση που θα έσωζε τον κόσμο, έλεγε ένας από τους αντιπάλους του χριστιανισμού, ο περίφημος Κλέμανσο, θα γινόταν όταν οι χριστιανοί αποφάσιζαν αληθινά να ζήσουν τον χριστιανισμό τους. Revolutionis soceror de spirtoror. Και do të σπτώντε botën, θώστε një prej kundërshtarve të ungjillit, do të ndodhë kur të krishterët të vendosin të jetojnë me të vërtet krishterimin e tyre. Κλεμανσό. Μολονότι η διάθεσή του ήταν σαρκαστική. Ο λόγος του είναι φορτωμένος αλήθεια. Δεν φτάνει όμως να έχει κανείς μια απόφαση για να ζήσει τον χριστιανισμό. Οι περιοχές της πνευματικής ζωής είναι δύσβατες και χρειάζονται καθοδήγηση και ειδικότερα στο δικό μας τον καιρό που υπάρχει τόση μεγάλη σύγχυση. Στη γρίσιμη λοιπόν αυτή η πορεία ιδανική οδηγεί προς ανέβρεση του Θεού, του συνανθρώπου μας αλλά και του εαυτού μας, παραμένουν οι σήμερα εορταζόμενοι τρεις ιεράρχοι. Οι τρεις μεγάλοι φωστήρες, όπως λέμε στην Εκκλησία και ακούσαμε προηγουμένως, της Τρισιλίου Θεότητος. Ο λόγος για τον οποίο η Εκκλησία προβάλλει τους τρεις αυτούς μεγάλους ιεράρχες ως οικουμενικούς διδασκάλους είναι ακριβώς το ότι κατόρθωσαν να ενσαρκώσουν κάτι πολύ περισσότερο από τον τύπο του απλού σοφού ή του απλού οσίου ή του απλού κοινωνικού εργάτη. Κατόρθωσαν να πραγματοποιήσουν και να μας αφήσουν υπόδειγμα του ολοκληρωμένου, του καινού, δηλαδή του νέου ανθρώπου, ο οποίος ζει πράγματι εν Κυρίω και ο οποίος αξιοποιεί όλες τις δυνατότητές του. Edhe pse konteksti në këtë rast ishte sarkastik, fjala e tij është e ngarkuar me të vërtetë. Nuk mjafton vetëm një vendim për dikë që të jetojë në Krishtin. Zonat e jetës shpirtërore janë të vështira për t'u kaluar dhe kanë nevojë për udhëheqje dhe mund. Në këtë rrugëtim të rëndësishëm, udhërrëfyesit ideal për gjetjen e Perëndisë, të bashkënjeriut ton dhe të vetvetes mbeten edhe sot, tre ndriçuesit e mëdhenj të trinisë të tridjellshme, të cilët, qysh prej fillimit, lindja ortodokse, i konsideroj si predikues hyjfolës majën e mësuesve. Arsyeja që kisha i nxjerr në pah si mësues ekumenik, këta tre hierark është pikërisht fakti se ata arritën të mishërojnë diçka më të rëndësishme nga tipi të diturit të thjesht, të shënarit ose të asketit të thjesht, të punëtorit të mirëfillt social. Arritën të realizojnë dhe të na lënë shembullin e llojit të njeriu të plotësuar, të njeriu të ri që jeton me të vërtetë në Zotin dhe e përdor plotësisht dhuratën e shpirtit të shenjtë. Η ουσιαστικότερη λοιπόν προσέγγιση στο πνεύμα, την καρδιά, τη βούλησή τους
μπορεί να αποδειχθεί σωτήρια για μας, πως επί το πλείστον αποσπασματικά ζούμε το Ευαγγέλιο. Το πρώτο σημείο που θα ήθελα να υπογραμμίσω είναι η ευθυγράμμιση που οφείλουμε να έχουμε στο φρόνημά μας με το δικό τους. Εύστοχα ο πατήρ Γεώργιος Φλωρόφσκι έχει επισημάνει. Είναι πολύ μικρό να γνωρίζεις τα πατερικά κείμενα ή να αναφέρεις ορισμένες παραπομπές από αυτά. Πρέπει να κατέχεις την θεολογία των πατέρων εκ των έσω. Η διέστηση θα ήταν σε αυτή την περίπτωση η πιο σημαντική από την πολυμάθεια, γιατί αυτή μονάχα ξαναζωντανεύει τα κείμενα και δίνει σε αυτά την δυνατότητα να είναι μια μαρτυρία. Μόνο εκ των έσω μπορεί κανείς να αντιληφθεί και να διακρίνει τι είναι καθολική μαρτυρία χριστιανική και τι απλώς μια θεολογική γνώμη, υπόθεση, ερμηνεία ή θεωρία. Përqasja me esenciale në frymën, zemrën dhe vullnetin e tyre mund të rezultojë shpëtimtare për ne, që në pjesën më të madhe e jetojmë ungjillin në mënyrë fragmentare, duke theksuar njanshmërisht herë një element dhe herë një tjetër. Pika e parë, konvertimi i mentalitetit tonë me të tyrin. Këtë e shtillon saktë atë Gheorghiu Florovski. Është shumë pak të njohësh tekstet e etërve ose të dish të nxjerrësh prej tyre referenca dhe argumente. Duhet ta zotërosh teologjinë e tyre së brendshmi. Intuita do të ishte në këtë rast më e rëndësishme se sa dituria e shumtë, sepse vetëm ajo i rigjalloron tekstet dhe ofron një dëshmi prej tyre. Vetëm së brendshmi mund e dikush të kuptojë dhe të daloj çfarë është dëshmia katholike dhe çdo të thot opinion theologjik, hipotez, shpjegim, teori. Jeta ndodhet në ndryshim të vazhdueshëm. Ofron edhe kushte të reja, koeficientët e problemeve në shumë çështje ndryshojnë. Për përballimin e tyre nevojitë të kemi vizionin e etërve, të shikojmë gjërat me dimensionet dhe kuptimin e tyre të sakt. Si që i panata, të shikojmë botën dhe njeriun si që i panata, pra si që i shikon kisha. Qysh në vitet tona të shkollës, kemi dëgjuar të flitet shumë për ngjizjen e mahnitshme të frymës së krishterë me kulturën e vjetër antike, që realizuan tre hierarkët. Ky ishte një problem shumë i mprehtë për kohën e tyre. Dhe për ta zgjidhur, u desh guxim e pavarësi nga çdo paragjykim, pastërti fryme dhe zemre. Sinteza finale që ofruan nuk është një pajtim i thjesht, një kompromis tipik. Është shprehje e ungjillit me gjuhën filozofike dhe kulturore të kohës së tyre. Për më tepër, është shpëtimi dhe pagëzimi i qytetërimit antik. Çdo gjë të mirë, çdo gjë të bukur, çdo gjë madhore që kishte arritur njeriu para ardhjes së Krishtit, etrit e marin, e pastrojnë, e shërojnë, e vënë në shërbim të fjalës së Perëndisë të bërë njeri. Por, në këtë mënyrë e shpëtojnë, e transformojnë, e integrojnë brenda së vërtetës së zbuluar. Gjuha e filozofëve dhe poetëve antik bëhet mjet adhurimi, mjet me anë të cilit njeriu shpreh, formulon dhe u drejton dashurinë e tij atit dhe vëllezërve. Përpos kësaj, dituria greke duke u bashkuar me krishterimin plotësohet. Reshtë së qeni fragmentare, të ketë vetëm disa shenja të së vërtetës. Bëhet pjesë e gjithë së vërtetës, të cilën në e zbuloi fjala e Perëndis që të ndësoj ndër ne. Tre hierarkët udhëtojnë, studiojnë në ambjente jotë krishtera, zgjedhin si bletët, nderojnë thellësisht filozofinë dhe artet. Edukimi është e mira e parë nga të mirat që kemi, thot Shën Grigori, dhe i tillë nuk është vetëm edukimi ynë, që është gjëja më fisnike, por edhe dituria jashtme, të cilën shumë veta e dënojnë si të dëmshme dhe të gabuar dhe që kundërshton Perëndin. Prandaj, edhe kultivojnë fjalën sa më shumë që është e mundur, sepse e konsiderojnë si dhuratën më të madhe të Perëndis,
e cila e bën njeriu të dalloj dhe të shquhet në mes të kafshëve pa logjik dhe inkosisht e tregon prift të mbar krijesës materiale. Me atë, krijesa i ofron Perëndis adhurimin dhe faljen. Por etrit nuk e hyjnizojnë fjalën. Me besimin e bëjnë më të pastër dhe depërtuese dritën e saj. Matematicientët, pamohuar aritmetikën praktike, me anë të konceptit algebrik, e zhvillojnë mëtej mendimin matematik dhe bëjnë taftë të përballet dhe të depërtojnë më leht dhe më thellë në esencën e problemeve, duke hulumtuar edhe sfera krejtësisht të paritshme për aritmetikën e zakonshme praktike. Po ashtu edhe etrit, pa e përbuzur mendimin njerëzor dhe për më shumë pa u armiqësuar dhe pa u friksuar nga ai, e zhvillojnë duke shfrytëzuar të gjitha kapacitetet e tij. Dhe në fund të i kalojnë, duke parë dhe duke zgjidhur problemet e vështira të jetës mbi një bazë të re, që u ajep besimi në veprën shpëtimtare të Zotit, me të cilën çlirohet njeriu dhe hyjnizohet. Ata mendojnë me dialektikën e kryqit brenda dritës së ngjalljes. Mendimi tyre është i armatosur, i përflakur nga misteri i madh i besës, nga ardhja dhe prania e vazhdueshme e birit dhe fjalës së Perëndis në mes ton për çlirimin dhe hyjnizimin e njeriut. Falë këtij kristocentrizmi të thellë që përbën esencën e krishterimit, dialektika e tyre përfton një kthjelltësi vështrimi apokaliptike, një shëndetshmëri unike. Çka na ofrojnë nuk është vetëm thjesht produkt shumë diturie dhe mendimi filozofik. Përvojën njerëzore e përpunojnë brenda zjarrit të lutjes, të përqendrimit shpirtëror, të përvojës së thellë shpirtërore. Misteri i Krishtit është projektori që i ndihmon të shikojnë atje ku për ne mbizotron errësira e dendur. Për ta, dogmat nuk janë propozime abstrakte, metafizike ose të vërteta apersonale, që ekzistojnë në një qiell platonik jashtë nocionit të hapësirës dhe të kohës. Janë simbole jete, të ngarkuara me jetë dhe jo material për diskutime akademike. Janë tregues, shigjeta drejtuese që na çojnë tek e vërteta e gjallë dhe personale, tek Krishti, i cili është i pranishëm me të vërtetë dhe esencialisht brenda botës, brenda historisë, dje dhe sot. Po ai. Për këtë arsye, këmbëngulin dhe përpiqen që të jenë të përpiktë e të vendosur saktë të treguesi që drejtojnë rrugëtimin ton drejt Perëndis. Sepse edhe shmangje të vogla rrezikojnë të mashtrojnë udhëtarin. Por nuk mbeten këtu. Edhe vetë ata ecin në rrugën që tregojnë këta udhërfyes. Përjetojnë dogmat, takojnë Krishtin jo vetëm me mendim, por me të gjithë shpirtin, ku ngojnë në jetën e tij mistike në kishë, bashkohen me atë. Si përfundim, janë dëshmitarë të plotë të së vërtetës. Pa pasur besim të drejtë, jetojnë jetë të drejtë dhe duke jetuar jetë të drejtë, zbulojnë në të gjithë madhështinë dhe bukurinë besimin e drejtë. Το επαναλαμβάνω, έχοντας την ορθή πίστη, ζουν την ορθή ζωή. Και ζώντας την ορθή ζωή, αποκαλύπτουν σε όλο το μεγαλείο και την ομορφιά την ορθή πίστη. Το δεύτερο σημείο, στο οποίο θα πρέπει ιδιαίτερα να προσέξουμε, είναι η άνεση, η ελευθερία και η αγάπη την οποία έχουν έναντι του κόσμου. Συνήθως, για τον διασπασμένο χριστιανό της εποχής μας, υπάρχει μία διάσπαση μεταξύ ιδεών, θεωρητικών αρχών που έμαθε και καθημερινού τρόπου ζωής. Πιστεύει στα χριστιανικά δόγματα, έτσι τουλάχιστον λέει, δεν εμπιστεύεται όμως στη ζωή τους, στο φως και στην καθοδήγησή τους. Το αποτέλεσμα είναι να μένει διχασμένος εσωτερικά, ανίκανος να αντιμετωπίσει τα καθημερινά μεταβαλλόμενα προβλήματα, την καθημερινή πραγματικότητα. Ανίκατνος να κεφθεί την εφροσύνη της πνευματικής ζωής. Επορσαρίτ, duke pasur besim të drejt, jetojnë jetë të drejt, dhe duke jetuar jetë të drejt, zbulojnë në të gjithë madhështin dhe bukurin besimin e drejt. Pika e dytë, të qenit komod liria dhe dashuria ndaj botës. Sa u shkruan më sipër, për mënyrën se si e pan dogmën tre hierarkët,
përcaktojnë në thelb edhe faktin se si u ndjen dhe si jetuan ata. Zakonisht për të krishterin e fragmentarizuar të kohës sonë, ekziston një distancë midis ideve, parimeve teorike që mësoi dhe që pranon, dhe mënyrës së përditshme të jetesës. Beson në dogmat e krishtera, kështu të paktën, pohon, por nuk e beson jetën e tij në dritën dhe udhëheqjen e tyre. Dhe rezultati, për çajt së brendshmi, është i paaftë për të përballuar me realitetin e përditshëm sa herë ai ndryshon, i paaftë për të shijuar nga zëllimin e jetës shpirtërore. Το αντίθετο ακριβώς αυτής της καταστάσεως το βλέπουμε στους τρεις ιεράρχες. Ζουν με απόλυτη συνέπεια ό,τι πιστεύουν και η πίστη τους αναπτύσσεται στηριζωμένη σε μια βαθιά γνώση και γίνεται εμπειρία ζωής. Ο πυρήνας, ο κεντρικός άξονας της θεολογικής τους σκέψεως, καθώς είδαμε, είναι ο Ιησούς, ο ενανθρωπίσας Υιός και Λόγος του Θεού, ο οποίος προσέλευε και εθέωσε την ανθρώπινη φύση. Αλλά αυτό ακριβώς αποτελεί και τον κεντρικό άξονα της όλης υπάρξεώς τους. Ένιωθαν παντού την παρουσία του Χριστού, την επίδραση του απολυτρωτικού του έργου. Αυτό τους έδινε μια θαυμαστή ελευθερία και άνεση έναντι παντός πράγματος του κόσμου αυτού και τους γέμιζε με στοργή και αγάπη για κάθε άνθρωπο και κάθε τι ανθρώπινο. Πικρίστ. Të kundërtën e kësaj gjendjeje e shohim tek tre hierarkët. Jetojnë me korrektësi absolute besimin e tyre. Dhe ky besim zhvillohet duke u rënjosur në një eksperiencë të begat jete. Bërthama, boshti qëndror i mendimit të tyre theologjik, siç e pam, është Jesui, biri dhe fjala e Perëndis i bërë njeri, i cili e mori dhe hyjnizoi natyrën njerëzore. Por pikrisht, kjo përbën edhe boshtin qëndror të gjithë qenjes së tyre. Ndjenin kudo praninë e Krishtit, ndikimin e veprës së tij shpëtimtare. Kjo u falte një liri të mrekullueshme dhe komoditet ndaj çdo lloj gjëje të kësaj bote dhe i mbushte me përkujdesje e dashuri për çdo njeri dhe për çdo gjë njerëzore. Sa më afër Perëndis është dikush, aq më afër është edhe me njeriun me botën. Kur largohet nga ai, me një mënyrë ose me një tjetër, e humbet kontaktin e tij edhe me jetën. Ai që humbi ngjashmërinë me Perëndin, humbi familiaritetin me jetën, shkruan me bindshmëri lakonike Vasili i Madh. Ai që humbi ngjashmërinë me Perëndin, humbi familiaritetin me jetën. Duke ju afruar Perëndis për herë më tepër, etrit fitoni në mënyrë më esenciale edhe këtë familiaritet me të jetuarin, njeridashjen që është pjesëmarrje në njeridashjen e Perëndis. E dinin shumë mirë se të gjitha krijesat, me dhe pa shpirt, i takojnë Perëndis, sepse vetëm prej atij u krijuan, por edhe sepse fal veprës shpëtimtare të Zotit, të gjitha u përmblodhen në Krishtin, edhe ato që janë në qiej, edhe ato që janë mbi dhe, në atë. Cili është kaq i ndotur, thret Gojarti, cili është kaq i pandjeshëm dhe i vonuar në mendje, sa që të akuzoi krijesën, çfarë gjetëm për atë? Se nuk është djallëzore, por përkundrazi, është provë e urtësisë dhe fuqisë dhe njeridashjes së Perëndis. Etrit kishin treguar kujdes për fjalët apokaliptike të Pavlit, qoftë bota, qoftë jeta, qoftë vdekja, qofshin këto që janë tani, ose ato që do të vinë, të gjitha janë tuajat, edhe ju të Krishtit dhe Krishti i Perëndis. Prandaj, edhe ne i shikojmë televizin lirisht brenda krijesës mrekullueshme, brenda qytetërimit në përgjithësi me hirin dhe lirin e bijve të Perëndis. Mungesa e harmonisë dhe mëkati, të cilët ndotin shumë shfaqje të shoqërisë, nuk i bën ta humbasin drejtimin, të marrin aratin, të ndihjen të friksuar. Përkundrazi, bën shkak të ndjejin më thellë detyrimin e tyre ndaj gjithë këtyre. Detyrimin që kanë për të ndihmuar në shenjtërimin e të gjithëve, të gjitha formave të jetës njerëzore. Kuptohet se ky pohim, kaq i qartë i vlerës së krijesës, nuk i bën as pak etrit të harojnë realitetin tragjik,
Pra, shumë prej tyre të jepen pas krijesave dhe si përfundim t'i hynizojnë me njërën ose tjetërën mënyrë. Perëndia bëri qiellin, vazhdon gojarti, që ta admirosh veprën duke ju falur Zotit, por të tjerë e lanë bërsin dhe ju falën qiellit. Këto ndodhen për shkak të plogështisë dhe të pamendësisë së tyre. Por kjo gjendje, në vend që t'i bëj që të shikojnë me armiqësi dhe dyshim natyrën, i nxit të ndjejnë më fort përgjegjësinë që kanë si bijë të Perëndisë, për të kontribuar që të vendoset më në fund ligji i shtëpisë që të caktoi Ati dhe që zbuloi me anë të birit të tij të parëlindur. Ky qëndrim i brendshëm lirie dhe respekt jetërve ndaj botës ka rëndësi udhërofyese unike për të gjithë të krishterët. Pikrisht që të shmangim gabimet në të cilat ekziston rreziku të bijem. Pra, të konsiderojmë qytetërimin modern si diçka të ndryshme, të huaj për Perëndinë dhe të përçajmi së brendshmi, herë duke e përbuzur dhe duke e akuzuar, dhe herë duke ushtën pas të mirave të ti deri në adhurim. Vetëm kur të mësojmë dhe të ndjejmë arritjet dhe krimet e ndryshme të frymës njerëzore me mirë kuptim, komoditet dhe lirinë e bijve të Perëndisë, si tre hierarkët ndjen qytetërimin e vjetër klasik, do të mund të japim dëshminë e vërtet të krishterë në epokën tonë. Përderisa shpirti njerëzor e ka burimin e tij te Perëndia, çdo arritje e mirë dhe çdo sukses i tij përfundimisht e ka burimin e tij tek ai. Ati i takon. Kur ne të krishterët i lem këto mjete në shfrytëzimin monopolis të fuqive të skeqes, si mjete të fyerjes së Perëndisë, nuk është thjesht një gabim, është tradhëti e skaqshme. Këto duhet me çdo sakrificë të rikthehen te pronari i vërtet dhe me hirin fuqinë dritën e të kryqëzuarit të dlirësojnë dhe të ofrojnë sakrificë të Perëndia, të bëhen mjete në përmjet të cilave të lavdërohet emri ti. Është nevojë urgjente të veprojmë në problemet e kohës sonë, pa fobi, që është sëmundje, por, si të shnamësoj netrit, me frikën autentike të Perëndisë, që është shëndet, burim krijimi dhe jete. Το τρίτο σημείο το οποίο πρέπει ιδιαίτερα να προσέξουμε, είναι η έντονη συνείδηση κοινωνίας που είχαν με όλους τους ανθρώπους. Εκτός από την θαυμαστή άνεση, ελευθερία και αγάπη των τριών ιεραρχών έναντι του κόσμου γενικά, είναι αξιοσημείωτος ο τρόπος με τον οποίο ένιωσαν τον άνθρωπο και τα προβλήματά του. Οι πατέρες, ως γνήσιοι άνθρωποι του Θεού, δεν ήσαν εκ του κόσμου τούτου, δεν είχαν τίποτε επάνω τους από αυτό το οποίο λέμε κοσμική νοοτροπία. Ήσαν όμως, κατά τον πιο ουσιαστικό τρόπο, εν το κόσμο, μέσα στους κραδασμούς και τις αγωνίες της κοινωνίας τους, του κάθε ανθρώπου που ανέπνεε δίπλα τους ή και μακριά τους. Ένιωθαν την εποχή τους και η εποχή τους και όλες οι επόμενες εποχές τους ένιωσαν βαθιά. Πήκα ετρέτ. Ndërgjegje fort e shoqërisë. Përveç të qenurit komod, lirisë dhe dashurisë mahnitse të tre hierarkëve, ndaj çdo gjëje në botë, është për t'u shënuar mënyra me të cilën e ndjenin njeriu dhe problemet e tij. Etrit, si njerëz të Perëndisë të vërtet, nuk vinin nga bota. Nuk kishin asgjë mbi atë që quhet mentalitet i botës. Por ishin në botë me mënyrën më esenciale, brenda përplasjeve dhe shqetësimeve të shoqërisë tyre, të çdo njeriu që merrte frymë pranë ose larg tyre. Ndjenin epokën e tyre dhe epoka e tyre i ndjeu ata. E panë me sy të pastër jetën pa frikë dhe konformizëm. Kishin ndërgjegje të fortë sociale, sepse e dini se nuk mund të shmangni shqyrtimin e problemeve sociale pa e shkëputur krishterimin nga jeta. Fjala e tyre ishte përherë bashkohore, e gjallë, që ju përgjigje i kërkesave të kohës në të cilën jetua. Gojarti e zbulon në mënyrë shprehse idealin atëror të jetës, kur shkruan për priftin, sa i duhet të di çdo gjë jetësore që ndodhë, duke qenë i pranishëm kudo, duke i çliruar të gjitha, më shumë se sa bëjnë murgjit në malet e tyre. Sigurisht, Shënil Asketi, nxënës i gojartit,
Këta shembuj të mëdhenj kishin parasysh, kur duke pikturuar shembullin e murgut thot, murgu është i ndarë nga të gjitha dhe me të gjithi bashkuar, drejtuesi të gjithve, pasi ka drejtuar më parë veten, sepse mendon se të çdo njeri shikon veten e tij pa pushim. Dhe i lumur është murgu që i shikon të gjithë si perëndi pas perëndis. Kjo frazë e fundit na jep çelësin e fshekt për të kuptuar pasionin e përmbinatyrshëm të etërve për njeriu. Ata shikonin në fytyrën e çdo njeriu ikonën e perëndis. Ikonë e perëndis je dhe ikonën e perëndis zgjedh, thret Shën Grigori. Nuk mund të përbuzësh njeriu në afërt dhe ta shfrytëzosh. I vetëm lindur i biri perëndis njeriu bë. Zoti im u sakrifikua dhe gjaku i tij u derdh për njeriu. E unë si mundet të mos e marrë në konsiderat? Dhe çfarë falje mund të kemë për këtë? Na thot Gojarti. Me çfarë të drejte mund të përbuzë dikush atë që Perëndia e nderon aq shumë, sa që i jep trupin dhe gjakun e birit të tij? Pikërisht kjo ide lidhjes dhe pranisë esenciale të Krishtit në çdo besimtar e bën Gojartin të arrijë në një kuptim kaq mahnitës sa i takon zjarmis dhe intensitetit të tij. Në çdo njeri të vuajtur, të vobekt, të zhveshur, të hetur, shikon Krishtin të vazhdoj pësimin e ti për shpëtimin ton. Për etrit, dashuria është diçka shumë e thellë dhe më ndryshme nga jo që zakonisht kuptojmë ne, duke përdorur këtë fjalë. Është projektimi fytyrës së Krishtit në fytyrën e çdo të vuajturi. Sa kemi kohë, përfundon Grigori në fjalën e ti të zjartë mbi dashurin për të varfrit. Krishtin le të vizitojmë, Krishtin le të shërojmë, Krishtin le të ushqejmë, Krishtin le të veshim, Krishtin le të admirojmë, Krishtin le të nderojmë. Pikërisht, kjo është arsyeja që dashuria tyre shfaqet me kaq intensitet, kthjelltësi, durim dhe dëshirë të shenjtë. Gjuha e tyre fiton një mprehtësi të veçantë kur predikon barazinë dhe vëllazërinë të gjithë njerëzve. Nuk shikon në mënyrë normale, thret Shën Vasili Madh, ai që bën diferencime midis njerëzve. Janë të pa perëndi, të pa logjikshëm dhe me siguri kusar ata që pasurohen në kuristët të tjerëve dhe mbajnë në pasuritë e tyre vetëm për t'i përdorur ata vetë. Dhe Gojarti akoma edhe më agresiv, nuk nguron të thot për sklavërinë, që ishte sistem pra të kohë. Kjo marrëzi dhe ta karakterizoi si rëmbim përdorimin e pasurisë për interesa individuale. Dhe fjala e tyre është tronditse sepse shoqërohet nga një shembull i pakundërshtueshëm. Së pari, ata vetë falën pasuritë e tyre të mëdha dhe ishin të parët që përqafuan me përkushtim dhimbje njerëzore. Por ai, shkruan Grigori për Vasilin e Madh, i bindi të gjithë që ishin njerëz, që të mos përbuzin njeriun, të mos e çnderojnë Krishtin që është kreu i të gjithëve, me anë të çnjerëzisë së tyre. Dashuria e thellë për njeriun, e cila gjendet në çdo veprim të tyre, duket qartë edhe në çastin që godasin herezin, lakmin dhe padrejtsin. Nuk ekziston këtu as fanatizëm dhe as pasion. U dham një goditje të thellë atyre që rëmbejnë dhe që duan të kenën me lakmi, jo që t'i dërmojmë, por që t'i korrigjojmë, përsërit Gojarti. Nuk kemi urrejtje për njerëzit, por ne veritim djallëzin, si kundër edhe mjeku e prekulçërën, nuk lufton trupin e të sëmurit, por sëmundjen dhe plagën e ti. Horizonti dashurisë të tyre nuk kufizohet vetëm të njeriu i qytetit të tyre, i vendit të tyre qoftë edhe i kishës. E dim se dashuria e Perëndisë është një dashuri pa kufi, dhe për këtë arsye i shtrin edhe ata kufijtë e dashurisë të tyre që të përqafojnë mbarë rruzullin të gjithë bijtë e Perëndisë. Këtë ndërgjegje ekumenike e dallojmë në interesimin e Vasilit të Madh për idhujtarët e krainës së tij. Por më qartë e vërejmë te Gojarti, banori njohur i vendeve jo të krishtera, që lind jeton dhe vdes në padituri, si njeriu që ishte bërë më tepër padrejtësi dhe i varfër,
gjendet gjithnjë në mendimin e tij dhe nuk e le të përthithet i tëri nga problemet e brendshme të rajonit të tij. Duke mos në ngligjuar as pak çështjet akute dhe aktuale të zonës së tij, ai organizon hera postulli në Persi, Armeni, Siri, Kiliki, Skithi, në Keltik, midis gotëve dhe në mënyrë të veçantë në Finiki. Edhe kur ishte i internuar, izoluar në kukuzon e largët, me gjithë vuajtjet dhe sëmundjet e tij, mendon për bitë më të braktisur të Perëndisë që jetonin në idhujtari. Ai nxit të njohurit e tij, i nënshtrohet çdo lloj privimi që të dërgoi njerëz, para dhe dhurata që mbërin nga Konstantinopolja dhe Antiokia në vendet e hierapostullimit. Etrit, të lirë nga prangat e egoizmit që kufizojnë fushpamjen, të ndarë nga çdo gjë që lidhet me mëkatin, të bashkuar me të gjithë njerëzit, ndjejnë të gjitha shqetësimet e shoqërisë, ndjejnë dëshirat dhe nevojat e botës, të bashkuar me Krishtin, ndjejnë lidhjen e thellë që lidh me çdo njeri, për të cilët vdiq Krishti. E ndjejnë, nuk e mendojnë në mënyrë abstrakte, e prietojnë, prandaj nuk janë thjesht mendje të forta që gjykojnë, konstatojnë, por zemra të frymëzuara që marrin pjesë dhe bashkëvuajnë në dramën e njerëzimit, që bëjnë gjithçka për të fituar të gjithë ose pjesën më të madhe. Kjo mënyrë të ndjeri na tregon rrugën që të shpëtojmë prej ngatërresës atyre që i ka përshtjelluar vetë mjaftueshmëria, aratisja dhe frika nga ndjenjat, brenda së cilës zakonisht lejojmë të avulloj spiritualiteti ynë, ose, për të qenë më të sakt, brenda kësaj nga trese, humbasim përfundimisht edhe veten tonë, edhe njerëzit e tjerë, edhe Perëndin. Και το τέταρτο και τελευταίο σημείο, συντονισμός με την δυναμική βούλησή τους. Η βουλητική ένταση και σταθερότητα των πατέρων είναι κάτι το μοναδικό. Αντλώντας δύναμη από τον ουρανό, αγωνίζονται για να μεταμορφώσουν τη γη. Δεν είναι μόνο οι άνθρωποι των μεγάλων πτήσεων, οι τρεις ιεράρχες, είναι μορφές των μεγάλων πραγματοποιήσεων. Οι άνθρωποι της δυναμικής βουλήσεως. Θα δούμε μερικά συγκεκριμένα παραδείγματα από τη ζωή τους. Πήκα εκάτερτ. Koordinimi me vullnetin e tyre dinamik. Vullneti intensiv dhe qëndrueshmëria e tyre janë diçka unike. Tre hierarkët nuk janë vetëm njerëzit e lartësimeve të mëdha, janë figurat e realizimeve të mëdha, njerëzit e një vullneti dinamik. Që të mbajnë për ditë në Antioki 3.000 vejusha përveç të smurve, të huajve dhe të burgosurve, dhe më vonë ky numër arriti 7.000 në Konstantinopoj. Është mëse e qartë se nuk mjaftonte vetëm mallëngjimi i parë dhe frymëzimi i gojartit. Për të organizuar qendrat e mëdha murgërore dhe vasiliadën me jetimore, spital, shtëpi mikpritjeje, spital për lebrozët, shkolla, punishte, që të gjendeshin njerëzit e zellshëm, të frymëzoheshin dhe të udhëhiqeshin, nuk mjaftonte vetëm një plan i menduar mirë. Ata që janë marrë qoftë edhe pak me organizimin e kësaj natyre, e din se çfar këmbëngulljeje, çfar durimi, çfar vullnetit çelikt kërkojnë këto përpjekje. Por mbi të gjitha, ata që kanë provuar se çfar do të thotë betejë ideologjike, mund të kuptojnë çfar durimi dhe çfar qëndrueshmërie vullneti fshihet në narritjen e Grigorit, që shkoi në Konstantinopoj, kur arianistët mbizotëronin në mënyrë absolute dhe me gjithë intrigat e tyre dhe agresivitetin e paepur, arriti të fitoj në ortodoksi popullin. Për atë që ka vullnet, të gjitha janë të lehta, shkruan të gojarti, me siguri i nisur prej përvojës së ti. Zakonisht, elektrizohemi nga disa ndjenja tonat, por mbetemi thjesht tela të elektrizuar, që nuk prodhojmë gjë, përveç disa retorikave boshet të mbushura me konstatime dhe me duhet. Elektrizimi tyre sentimental ushqen makinën e madhe të përsosur të vullnetit të tyre dhe prodhon vepër të shumanshme. Vë në lëvizje ndriçon, shëron, ngroh, transformon jetën njerëzore. Këtë pozitivizëm të vullnetshëm e forcuan vetë ata me përpjekjen e tyre personale.
Vitet e vetmisë Vasilit dhe të Grigorit në Pont ishin vite asketizmi. Gojarti asketizoi për 4 vjet në malet e Antiokis. Pikërisht se ekziston elementi bollshëm personal në pjekurinë volitive të etërve. Vërejmë një larmi në mënyrën me të cilën veprojnë. Ndryshe shfaq forcën e vullnetit të vetë të zjartë Joani, ndryshe Vasili që është për heri matur, më me qetësi Grigori, disi melankolik. Por të të gjithë, vërehet një vullnet i qëndrueshëm, i sigurt, i kthjellët, i mbushur me pozitivizëm, që i bën të pandikuar nga dëshpërimi. Të gjithë e dim se në rrugën e tyre hasen shumë rebeshe, persekutime, shpifje, trysni, intriga të faktorëve të ndryshëm. Nga ana tjetër, sëmundja u kthye në shokun e pandashëm të jetës së tyre. Nga njëherë, horizonti ngjante kaq i errët, sa që Grigori shkruan: ai që udhëton në det natën, nuk shikon dritë kurkund. Krishti fle. Dhe në një tjetër vend, mjerë unë u lodha o Krisht prej frymës së të vdekshmëve. Megjithatë, nuk u gjunjëzuan. Duke kërkuar shpjegimin e kësaj fuqie të madhe volitive, mbërrim përsëri të rrenja nga e cila pam të thithin lëngjet, mendimin por dhe ndjenjat të tre hierarkët pra nga Krishti. Në mënyrë të mrekullueshme, na e zbulon këtë të fshekt Shën Joan Gojarti. Sepse nuk ka asnjë dëshirë që të mos arrihet. Kur është dëshira e Perëndis, kjo është i gjeja me lartë nga të gjitha. Dhe as zjari, as hekuri, as uria, as mundja, as vdekja, as gjë prej këtyre nuk mundet dot ta mposhtë këtë dashuri. Por duke i përbuzur të gjitha për hir të qiellit, atje fluturon dhe nuk lëkundet kur prej gjërave të atjeshme. As gjë tjetër nuk shikon, as qiellin, as dheun, as detin, por qëndron vetëm në lavdinë asaj bukurie. Tani le të duam këtë dashuri dhe për të tashmet dhe për të ardhmet. Sepse gjëja më e madhe të gjithave është të duash Krishtin dhe të duhesh prej tij. Kur pasqyrojmë mentalitetin dhe vullnetin ton në jetën e etërve, ndjejmë se sa shumë ndryshon dua e tyre që vaditet prej fjalës së Zotit, mbretëria e qiejve dhunohet nga do të doja e vakët e Jona. E para, si far jete, fiton rëndesën e dheut, tërheqjen e tokës, dëborën, errat dhe bëhet pemë me shumë fryte. E dyta, si fare prishur, kalbet në baltën e pavendosmërisë dhe të skepticizmit. Vetëm kur i pagëzohemi në frymën e etërve të mëdhenj të kishës sonë, kur koordinojmë mendimin, zemrën, vullnetin tonë me të tyrin, do të jetojmë krishterimin tonë në plotësimin e tij. Dhe do të gëzojmë bukurinë e tij të dlirë dhe të papërnduar. Adelfi, vëllezërit e mi të shtrenjtë, sa thela Polina Evkaristisho Olushesh, do doja shumë që të falënderoja që të gjithëve, ideatora ton pater Anastasio, për këtë galosini na kani ti metafrasi. Në një mënyrë të veçantë atë Kozmain i cili lexove këtu dhe që ton patera Kozma, u pyes që ti galosini do të javash. Dhe atë Kozmain i cili pati këtu mirësinë για να μην διπλασιάσουμε τον χρόνο, γι' αυτό βρήκαμε αυτή την κυρίση. Συνοψίζω. Πρώτον, ευθυγράμμιση του φρονήματός μας με το δικό τους. Δεύτερο, άνεση, ελευθερία και αγάπη έναντι του κόσμου. Τρίτον, έντονη συνείδηση κοινωνίας. Τέταρτο, συντονισμός με τη δυναμική βούλησή τους. Ναι. Konvergimi i mentalitetit tonë me të tyrin. 2. Të qenit komod liria dhe dashuria ndaj botës. 3. Ndërgjegje fort e shoqërisë. 4. Koordinimi me vullnetin e tyre dinamik. Το ακριβές λοιπόν συμπέρασμα, το σύνθημα δεν είναι πίσω στους πατέρες, αλλά μπροστά με το πνεύμα των πατέρων. Για να προχωρήσουμε σε αυτόν τον κλονισμένο κόσμο, με την πνευματική περισυλλογή, την αγνή αυστηρότητα αρχών,
με τη γνώση και την αγάπη για τον άνθρωπο, με την αποφασιστικότητα και το θάρρος των τέκνων του Θεού. Κονκλουζιόνι δε μεσάζι σακτ, νουκ εστ' πράπα τε κέτρητ, πόρ πρ πάρα ν' φρύμεν έτερβε, και τ' έτσιν πρ πάρα ν' κτ' μπότε λουκούντουρ με πρκεντρίμιν σπιρτρόρ, με ρεπτσίν εδ λίρ δε τέμπελ τ' παρήμεδε, με δίεν δε δασουρίν πρ νερίουν, με βεντοσμρίν δε γουτζίμιν εμπίβε τ' περντής. Αυτό σημαίνει ακριβώς δυναμική κατανόηση της παραδόσεως των τριών ιεραρχών. Έτσι θα νιώσουμε την εποχή μας και αυτή θα μας αισθανθεί ως δύναμη υγείας και ελπίδος. Κι όντο το θότ, κουπτήμ δυναμίκ η τραντίτε σε τρέ χειράρκβε. Κριστού, δο τον διέιμ κόον τόν, δε τεν αντιέιε εδαϊό σι φόρτς σοντέτη δε σπρέσε. Falimenderit shumë me të gjithë zemrën.